Në seancën e sotme kemi dy çështje, një çështje që lidhet me shqyrtimin administrativ lidhet me një denoncim prapë zyres zgjedhore nga koalicioni Bashkëfitojmë. Dhe çështje mbartur nga seancat e kaluara ka të bëjë me caktimin e partive politike që do të propozojnë antarin e 34 të grupeve të numërimit të votave. Po, fillojmë me pikën e parë të renditës. Po. Antre komisioner, në datën 13 prill, monitoruesi i caktuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka paraqitur një raport për periudhën e monitorimit nga data 3 deri në 13 prill. Rezulton se është e hapur një zyrë zgjedhore në një distancë më të vogël se 300 metra, konkretisht 150 metra, në KZN 37, në bashkinë Tiranë. Zyra zgjedhore mban në postera, material propagandistike, të koalicionit Bashk Fitojmë. Është ndodhur në rrugën Artan Lenja, në kompleksin Kontakt, Pallati Arjes. Rezulton që kjo zyrë zgjedhore ndodhet afër një distancë 150 metra nga shkolla Gustav Mayer, ku ndodhen disa qendra votimi, dhe një distancë prej 170 metra nga shkolla Naim Frashki, ku edhe këtu ndodhen disa qendra votimi. I është kërkuar në zbatim të procedurave në fuqi mbyllja e zyrës zgjedhore subjektin zgjedhor. Pas kalimit periudhës njoftimit është bërë një reinspektim nga ana monitorusit në datën 20 prill dhe rezulton që sërish zyra është e hapur. Në këto kushte ne propozojmë të merren masat nga ana e policisë bashkiake për mbylljen e zyrës zgjedhore, e cila është në kundërshtim me dispozitat e udhëzimit nr. 6 të komisionerit në lidhje me distancën që duhet respektohet për hapjen e zyrave zgjedhore larg KZZ-ve, QV-ve apo vendeve të numërimit të votave. Faleminderit. Faleminderit. Përfaqësues partive politike në diskutim këtu. Po, faleminderit zoti Celibashi. Unë shoh një tendencë të theksuar të asaj që është një kundërvënie kundrejt opozitës, qoftë edhe në këto nivele. Që janë nivele pa barazie totalisht, po të shohim ju jeni tashmë të themi i njohur me shkresën numër 369 datë 24 të 2023. Shkresën është shkruar nga koalicioni Bashkëfitojmë, ku bëm me dije juve, Bashkisë Tiranë, Bashkisë Durrës, Policisë Bashkiake të këtyre dy qyteteve, Policisë Shtetit, Misionit OSBE të Dirit, marrjen e masave urgjente për heqjen e materialeve propagandistike, statike të subjektit zgjedhor Partia Socialiste e Shqipërisë të vendosura në shkelje flagrante me kodin zgjedhor në Bashkinë Tiranë kryesisht, po dhe në Bashkinë Tiranë. Shoh që tendenca është për të parë se ku dhe si po procedon koalicioni Bashkëfitojmë. Tendenca është kaq e madhe sa që unë do doja mos marrin parasysh fare atyre që janë raporti i vëzhguesve i datës 17 për shkak se duke shkarkuar të gjithë vëzhguesit për mos kryerjet e tyres, për shkak se nga data 15 i nderuar zoti Celibashi, si qytetar mund të konstatojmë, jo si përfaqësues të një institucioni, po dhe si qytetar mund të konstatojmë në rrugët e qytetit Tiranës dhe në gjitha rrugët e Shqipërisë, rrugë urbane, interurbane, autostrada e tjerë, konstatojmë billboardera të mëdhenj, ja pra ku i keni dhe filmimin, dhe osjedhim dhe me shkretë zyrtare, vetëm në rrugën dytësore, nga pjesa e mbikalimit të aeroportit, deri ke Casa Italia, mund të jenë rreth 30 billboarde, denigruse, me gjuhë fyese, denigruse, seksiste, të zotit kryeministër të këtij vendi. Pra, këto gjëra ja u kanë sjellë në dijeni juve, ja u kanë vënë me dije, ja u kanë bërë me shkresa zyrtare të gjithë ata që janë personat e paguar për vëzhgimin jo të njëanshëm të një fushate zgjedhore me armë të barabarta. Nuk mbaron videoja. Ja janë mbi 30 billboarde vetëm në një rrugë. Shkoni në rrugën e Myslimshyri. Shkoni në rrugën e Kavajës, në rrugën e Durrësit, në çdo rrugë keni
atë që është shpëtimtari i vendit me ngjyra dhe këta që janë përfaqësuesit e opozitës i ka bërë dhe pa ngjyra, domethënë se atë stil denigrues përdor gjithmonë. Pra, mendoj që pavarësisht se keni sjellë për shqyrtim rish tazi, një akt në cilin pretendoni se është hapur një zyrë zgjedhore në kundërshtim me udhëzimin nr. 6, mendoj që për barazit e armëve do duhet të shikoni fillimisht ato që po bën qeveria, ato që po bën Partia Socialiste dhe pasaj të mereni me zyrat e hapura nga ana Bashkëfitojmë. Koalicioni po sillet në mënyrë shumë të ndershme me atë që është fushata zgjedhore. Nga data 15 me çeljen fushatës 14, datën 15 ka filluar një ushtri e gjithë reklamimi në çdo hapësirë publike, jo publike të bashkive. Dhe sillen vëmendje jo vetëm tuajin, por edhe të komisionit të OSB Odirit të monitorojë papajtueshmërinë, të themi, të një lëvizje të tillë nga ana e Partisë Socialiste. Unë refuzoj të shprehem për atë që është zyra e hapur nga ana e koalicionit, refuzoj të di metodikat e matjes së distancës nga ana juaj pranë një institucioni shkollor, dhe këtë gjë mund të shqyrtojmë vetëm në momentin kur ju do sillni të barabartë me koalicionin që unë përfaqësoj, vetëm kur të gjithë ata që janë personat e ngarkuar me punë nga KQZ-ja dhe personat e tjerë të kontraktuar për të dhënë një produkt objektiv dhe jo si vëzhguesit që duhen shkarkuar të gjithë sipas mendimit tim, të sillen në mënyrë ligjore. Faleminderit. Faleminderit zoti Kazie. Për dinin tuaj dhe përfaqësuesve të tjerë të partive politike, ne kemi vendosur të hapim procedurën administrative të shqyrtimit të denoncimeve të paraqitura nga ana juaj, por dhe nga disa organizata të shoqërisë civile në lidhje me mënyrën se si nga pikpamja vizuale nëpër rrugët e qyteteve, po e prezantojnë fushatën elektorale edhe Partia Socialiste, por edhe subjektet e tjerë. Ka filluar ky proces i shqyrtimit administrativ, por rasti konkret është një rast i cili është sjell në vëmendje direkt nga monitoruesit e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, të cilët edhe për rastet të cilat juve keni bërë denoncimet apo organizatat shoqërisë civile, qoftë qendresa qytetare, qoftë KRIK kanë bërë, kanë sjellë edhe ata informacionet, por për shkak të volumit të dokumentacionit që do duhet të vlerësojmë, shqyrtimet janë në radhë nesër dhe në vazhdim, por në mënyrë absolute nuk ka një qasje të diferencuar për arsye subjektive mbi të vlerësimit dhe gjykimit të sjelljes elektorale, të fushatës elektorale të gjitha partive politike, të gjitha subjekteve zgjedhore. Kanë edhe ato denoncimet e bëra nga partitë e tjera apo dhe nga koalicioni juaj, kanë gjithë vëmendjen e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të trajtuar në përputhje të plotë me parashikimet e kodit zgjedhor, përfshi këtu edhe denoncimet, sikurse thash, të ardhur nga organizatat shoqërisë civile. Gjithsesi, për rastin konkret, unë mendoj që të bëhet një komunikim me paraprakisht para se të vendosim me përfaqësuesit e subjektit, dhe jam sigur nëse do të verifikohet që se në fund e çështje matematike distanca për të cilën po diskutojmë ndërmjet zyrës zgjedhore dhe institucionit publik, besoj që do kemi gjithë mirë kuptimi që pa urdhrime të zgjidhet me mirë kuptim kjo situatë. Faleminderit. Besoj nuk e kemi marrë zyrtarisht akoma. Mirë, do të përgjigjem nga kuvendi.